Përshëndetje shikues të televizionit 7. Siç e dimë, Izraeli dhe Hamasi janë përfshirë në shpërthimin e tyre më të keq të dhunës në dekada, një që ka marrë mbi 3600 jetë. Krahu i armatosur i grupit palestinez Hamas filloi një sulm masiv, kompleks dhe të mirë koordinuar ndaj Izraelit në fillim të 7 tetorit nga territori që e kontrollon në Gaza. E sot e kam të ftuar Gani Mehmetaj, shkrimtar, autor e publicist shqiptar, ku do të flasim mbi temën Izraeli dhe situatat e vështira që ka ai vend tani. Në fillim të falenderoj që gjetët kohë. Ju falenderoj edhe ju që më ftuat. Si mendoni që ka evolu marrëdhëniet e Izraelit me fqinjët e tij gjatë vitit të kaluar dhe cilat zhvillime rajonale mendoni që kanë pas ndikim? Unë mendoj që ato kanë degjeneru në vitin e fundit, ka pas një përpjekje që të afrohen do të pikëpamjet e shtetit izraelit me palestinezët, mirëpo duket që disa forca brenda palestinezëve nuk ishin të gatshëm, Hamasi, pastaj nuk ishte i gatshëm as Irani që e sponsorizon Hamasin, po as Rusia që ishte interesuar të krijojë një konflikt në Lindjen e Afërm, Lindjen e Mesme dhe pastaj ta pak a shumë Ta shpërqendrojë vëmendjen nga Ukraina, nuk përjashtohet mundësia që edhe Serbia ta shpërqendrojë vëmendjen nga ndërhyrja që u përpoq ta bëjë në Kosovë, kështu që janë shumë faktorë që e përshkallëzuan armiqësinë mes të Izraelit dhe Palestinës. Domethënë ishte një xixë e vogël, nuk ishte shumë e vogël, Hamasi bëri krime të tmerrshme në Izrael, ishte e natyrshme, e pritshme që pastaj Izraeli do të fillojë një fushatë të gjerë, në shkallë të gjerë, me të gjitha forcat e armatosura, ta pacifikojë ose të hakmerret më në fund për krimet që i bëri dhe njëkohësisht ta disiplinojë Hamasin e palestinezët të cilët vazhdimisht kanë nxitur konflikte dhe janë krijuar raporte të tilla që Gjendja në në Lindjen e Afërm ka qenë e tendosur tash 70 vjet. Bile ndoshta që nga koha kur u shpall pavarësia e shtetit izraelit, ndërsa palestinezët nuk e pranuan këtë pavarësi, sepse atëherë mendonin që duhet ta dëbojnë izraelitët në det, duhet t'i përjashtojnë fare nga Izraeli, kështu që nuk u pajtuan dhe pastaj një vit pasi e shpallën pavarësinë izraelitët, palestinezët me ndihmën e arabëve, sepse fund e krye palestinezët janë instrument i arabëve, një instrument disa forca të tjera arabe, kështu që pastaj ata nxitën luftë, lufta është e vazhdueshme, e egër, ka shumë viktima, ka shumë shkatërrime dhe ka shumë armiqësi që është zor të pajtohen edhe në kohën e sotme. Por a mendoni se ka pas përditësim kohëve të fundit mbi konfliktin izraelito-palestinez ose mendoni jo negociatë paqe? Kështu që paqja është vështirë të kërkohet tash, kur armiqësitë janë shkallë të gjerë, është vështirë edhe të, të kërkohet që një shtetit ose shteti izraelit të jetë edhe pak më gjakftohtë. Është e vërtetë që presidenti amerikan është afruar si mundësi që të shohë gjendjen dhe të analizojë situatën, por mendoj që nuk është koha tash për paqe, sepse ka përpjekje që të përshkallëzohet gjithë bota arabe, të armiqësohet me Izraelin edhe përshkallëzohet konflikti, nuk përjashtohet mundësia që Irani të ndërhyjë nëse guxon nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që tash për tash është vështirë të kërkohet një paqe në mes këtyre dy kombeve, mes këtyre dy shteteve, mund të kërkohet vetëm një ndërmjetësim ose time out, një paqe e shkurtër, sa të kalojnë refugjatët ose sa ta marrin veten të plagosurit edhe të varrosin të vdekurit. Sepse një një afat më të gjatë, ndoshta edhe mund të bëhet diçka e tillë, po nëse nuk zgjidhet një herë për gjithmonë konfliktin mes Palestinës dhe Izraelit, është vështirë të kërkohet diçka, e duket që nuk ka interesim që të zgjidhet ky konflikt në formën e duhur. Palestinezët edhe më tutje janë ithtarë të, të asaj që Izraeli duhet të dëbohet në det, natyrisht Izraeli ka kriju shtetin e vet shumë të fuqishëm edhe është stabil, kështu që as ka ndërmend të tërhiqet, po as nuk e ka ndërmend të nënshtrohet terrorit edhe masat që i shkakton dhe i krijon palestinezët, që është grupet, qoftë grupet e ndryshme, Hamasi apo grupet tjera që emërtohen emra të ndryshëm, qoftë edhe ato forca të cilat tash janë. pacifiku, por dikur ka qenë shumë militante, për shembull ithtarët e Jasar Arafatit, dikur kanë bërë terror në Lindjen e Mesme, Lindjen e Afërm, tash janë më paqësor, po duket se ata askush nuk i pyet. Por çka mendoni që ka sjellë në këtë situatë Izraelin? Izraelin ka sjellë presioni, terrori i vazhdueshëm i palestinezëve, grupeve të caktuara palestineze, Hamasi pa dhe grupe të tjera islamike, të cilat nuk pajtohen as me gjendjen në të cilën janë, por nuk pajtohen as me shtetin palestinez, e kanë shumë që kanë baza fetare, por kanë edhe shumë që kanë baza të një ideologjie të skajshme që e ka shkel kufijtë e kriminalitetit, domethënë ata nuk pajtohen me një shtet hebre, për shkak se ideologjike e fetare, po edhe të nxitur nga arabët e tjerë të cilët po ashtu kanë një urrejtje patologjike ndaj Izraelit që nga koha e Muhametit, domethënë qysh atëherë ka filluar një urrejtje e tillë edhe është përshkallëzuar vazhdimisht varësisht nga situata, herë më shumë e herë më pak, po ai është një konflikt i ashpër i egër ideologjik më shumë se sa territorial, sepse ata territore dikur i kanë përcaktuar çka do t'i takojë Izraelit e çka do t'i takojë Palestinës, po pastaj arabët e kanë përdor Palestinën si instrument në duart e tyre dhe kanë manipuluar me popullin fatkeq palestinez sa herë kanë pasur interesa meskine ose interesa të pushtetit, kështu që ata edhe në të ardhmen kanë frikë se nuk do të qetësohen sepse nuk janë vetvetja. A mendoni që liderët tanë po e përkrahin mjaftueshëm situatën që po ndodh? Unë mendoj që liderët tanë janë treguar të pjekur, qoftë nga kryeministri, presidentja, liderët e partive politike janë treguar në nivel detyrës, domethënë e kanë parë që interesi ynë strategjik është Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Evropën Perëndimore, kështu që janë rreshtuar në rreshtin e duhur dhe në aleatë të duhur. Kjo është për t'u përshëndetur sepse Ka pasur tek tuk zëra që mund të jetë andej e këndej, po është shumë e mirë që janë rreshtuar si duhet, është e mirë ta mbajnë këtë tempo, sepse as nuk kanë rrugëdalje tjetër, sepse popullata shqiptare e Kosovës është në anën e Izraelit dhe në anën e Perëndimit, kështu që ata ose do të jenë zëdhënës të kësaj popullate, ose do të shkojnë, do, do të largohen. Të vetëdijshëm që e kanë mbështetjen e asaj popullate pikërisht për këtë qëndrim strategjik, ata e deklaruar menjëherë pa asnjë hezitim, dhe është mirë që e deklaruar të tillë. Natyrisht duhet ta mbështesin Izraelin me çdo mënyrë të mundshme, sepse Izraeli në të kaluar na ka mbështetur neve. Juve ju kujtohet viti 99 kur Netanyahu i ka pritur refugjatët e Kosovës edhe ka dënuar terrorin e Millosheviqit, ka thënë që ne më mirë se kushdo tjetër e kuptojmë popullin shqiptar të Kosovës, sepse edhe ne kemi qenë refugjatë, sepse edhe ne kemi ikur ashtu nëpër trena, edhe ka dënuar edhe terrorin e Millosheviqit, për dallim nga një pjesë e madhe e shteteve arabe që kanë bashkëpunuar me Millosheviqin, madje Yasser Arafati është takuar në atë kohë Millosheviqin, ka mbështetur krimet e tij krahas palestinezëve të tjerë, domethënë ne jemi me Izraelin sepse është aleati strategjik edhe është na ka mbështetur, shpresojmë që do të na mbështesë pavarësisht që tash është në gjendje pak më të rëndë, po ne kemi edhe një të kaluar të përbashkët, domethënë ata ishin të përndjekur, ne ishin të përndjekur. Ata ishin në kufijtë e ekzistencës, do të gati i shkatërruan në gjenocid, po ndaj neve serbët e të tjerë kanë ushtruar gjenocid. Kështu që kemi një fat të përbashkët, ose si thotë në një rast Netanyahu, ne kemi shumë histori e pak gjeografi, do të kemi shumë të kaluar tragjike e hapësirë të vogël, sepse edhe Izraeli është një hapësirë e vogël, edhe ne jemi një hapësirë e vogël, e pjesën më të madhe të territorit tonë e kanë marrë të tjerët. A do të ndikojë ky konflikt mes marrëdhënieve Kosovë-Izrael? Unë besoj që do t'i forcojë këto marrëdhënie, sepse edhe ata janë të kënaqur me besoj me qëndrimin tonë, edhe ne jem të përcaktuar që t'i mbështesim, Natyrisht duhet bërë përpjekje që të qetësohet situata brenda ne, s'kemi ndonjë kapacitet as diplomatik, as shtetëror, po të paktën ta mbështesim moralisht Izraelin në këtë në këtë gjendje në cilën është, t'i mbështesim edhe fatkeqët me ndonjë ndihmë eventuale, edhe pse është vështirë të shkohet atje, edhe pse është vështirë t'i mbështesësh kur ata janë armiqësisht të disponuar ndaj nesh. Domethënë, ata edhe më tutje kanë thënë që ne jemi të gatshëm të shkojmë në Kosovë të luftojmë në anën e Serbisë. Prandaj shumë më doket një situatë absurde kur ka grupe të vogla që e mbështesin Palestinën pavarësisht këtyre deklaratat e palestinezëve, ata më shumë ose pjesën më të madhe janë me minoritar aziatik që jetojnë në mjedisin tonë, që s'janë identifikuar kurrë me shqiptarët dhe që duket i urrejnë shqiptarët, prandaj kanë një alergji ndaj përcaktimit tonë strategjik dhe deklarohen për Palestinën, edhe pse ne kemi afruar, kemi mbështetur në situata kritike, po duket ata janë nuk janë të këtij mjedisi ose nuk e dinë veten të këtij mjedisi, prandaj në të ardhmen duhet të kemi një qëndrim të caktuar ndaj tyre. Të përcaktohen ose të shkojnë në Azi, ose ta mbështesin shtetin e Kosovës, se interesat strategjike të shtetit të Kosovës janë bota perëndimore, nuk është lindja. Faleminderit shumë nga ne për kohën. Të dashur shikues, këtu i erdhi fundi kësaj interviste, dëgjohemi prapë në intervistat e radhës.